Muajin shtator, Snapi, kompania Snap është treguar një super kompani, një super zemërgjerësi me ne. Për ata që duan punën mund të arrin të bëjnë supervizor me 200 pikë dhe për ata që duan të dobësohen, me blerjen e paketës Detox përfitojnë dhe suplementin Morinda Plus falas. Çfarë është Morinda Plus? Është suplementi i cili lufton ankthin, stresin, depresionin, atak panikun, pagjumësinë dhe personalisht po ju them, është një suplement që nevojitet për të gjithë ju që po përpiqeni me dieta, me çdo lloj mënyre të humbisni peshën dhe nuk po ja dilni dot. Me Morinda Plus do arrini të luftoni këto shkaqe që ju ndikojnë në mos humbjen e peshës. Stresi, kortizoli i lartë. Do më kujtoni në qoftë se porosisni, blini paketën dhe përfitoni falas. Vlen vetëm për shtatorin. Kalofshi mirë.